Pas marrëveshjes së arritur mes Kosovës dhe Serbisë për qarkullim me letër njoftime, Departamenti Amerikan I Shtetit ka reaguar për mediat në Kosovë. Në përgjigjen e tyre thuhet se SHBA-ja beson se të dy vendet nëpërmjet dialogut do të arrijnë një marrëveshje gjithëpërfshirëse që do të përfundojë me normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve dhe do të zhbllokojë të ardhmen e tyre evropiane. Komisioneri për zhvillimin e BE-s Oliver Varhelyi ka reaguar pas arritjes së marrëveshjes me Serbisë dhe Kosovës. Varhelyi shpreh se shpreson që nga kjo arritje të nisë një epokë tjetër mes dy vendeve për të arritur marrëveshje të tjera që do të zbatohen në mënyrë të ndërsjellë. E mirëpres marrëveshjen për lëvizjen e lirë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe sinqerisht shpresoj që kjo do të sinjalizojë një epokë të re të përparimit të vërtetë në dialog, bazuar në marrëveshje dhe zbatim të ndërsjellë, shkruan Varhelyi në Twitter. Kjo marrëveshje nënkupton se Serbia pas 11 vitesh do të ndalë të rëshuari dokumentat për hyrjedalje për shtetasit e Kosovës, kur ata hynë në territorin e saj. Kryeministri I Kosovës Albin Kurti ka mirëpritur marrëveshjen derisa tha se qytetarët e Kosovës do të kalojnë pa pengesa kufirin me Serbinë në të gjitha vendkalimet kufitare.